Sëtë të halja të të cilët e hajnë kamatën. Allahu Azza wa Jall të regon në Kur'an për ata të cilët e hajnë kamatën ka më rinjallë sikur se aj person i cilë është i smut për gjinëve për sihrit. Sikur kur i keni pa kur njeri është i smut për gjinëve se qishë dridhët të gjithë njerët kanë më dalë, kanë më dalë si duhet, aj do të del ashtu sikur se që është i smut për gjinëve. Allahu të kuran الذين ياكلون الربا لا يقومون الا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس اتا تتلت هاين كاماتن nuk ngriten para Allahut ndryshe përveç se sigurisht që ngritet ai i cili atë e ka prek shejtani, më thon ai i cili është i smut për smundjes së gjinëve dhe për shejtanin atë kamatashi kam dal për para Allahut. Më thonë, sigur se njëri ju që është i smut prej gjinve dhe prej shetanve, nëse në varë, qëfar dënimi ka me pas? Dënimi i ti në varë, lëzër, është do të jetë në një lumë. Do të jetë në një lumë, i cili, ose është ajo si një prodeti është i madhë, është i kuqë. Dhe ajë do të notonë për me dalë jashtë. Një njëri që dronë jashtë dhe ka një gurë dhe jamëshonë në gojë, dhe e kthen përsëri në vendin ku ka notu. Dhe përsëri ai zotë mua ofrua për me dal jashtë, përsëri jam shon në gojë dhe kthehet mbrapa. Kështu dënohet ai i cili e ka ngron kamatën që Allahu Azza wa Jall e ka ndalu wa harrama wa halallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allahu e bëri halal shitbledën dhe e bëri kamatën haram. Ndërsa ata që kanë që hajnë kamatën kanë me dal përpara Allahut. Sigur se shejtan Allahu në ruajt prej mëkateve dhe i ruajt muslimanët prej mëkateve. Pra të nëruar vëzër, të kemi kujdes, të kemi frikë Allahut prej mëkateve, sepse mëkatet janë shkatruese. Mos të themi aftan se ajtë se Allahu e ka mëshirën e madhe pa vepra. Mos mbështetim të mëshirë Allahut duke mos vepruar, por të mëshirë Allahut duhet të veprojmë dhe pastaj të mbështetemi të mëshira Allahut, sepse Allahu e ka mëshirën e madhe, por Allahu e ka dhe dënimin e madhe. Sikur se që e përmenëm se për një plan tokë ka mu dënu me 7 toka, për një fjalë ka mu dënu me gjenem. Kjo fej është fej e pasër, fej e drejt. Allahut gjithë njënit ka mja këthi drejtësin dhe zullumqarët ka me qenë të nënshmuar dhe të poshtërsuar në ditën e gjukimit.